Enkeleda Libeja e Gazmend Bardi nuk do të marrin pjesë në protestën e 7 korikut. Të dy politikanët që gjithnjë e kanë bërë të qartë, se nuk e pranojnë Sali Berishën në Partinë Demokratike, kanë deklaruar se nuk do të bëhen pjesë e aksioneve të një njeriu të shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk mund të jetë Sali Berisha për fajësimi e atyre njerëzve të cilët sot vuajnë gjithmonë e më tepër. Absolutisht jo. Qëndrimi kundër protestës ka sjellë reagimin e ashpër për të pjesës tjetër të Partisë Demokratike. Kushdo që tenton të vrasë protestat edhe të mbyjë zërin e qytetarëve dhe të vrasë këto kauza, sigurisht është në shërbim qeverisë dhe jo në shërbim të opozitës. Por këtë herë, duke se Ali Beja e Bardhi janë pakicë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Pasi shumica e deputetëve në 7 korik do t'i bashkohen thirrjes së Sali Berishës për të protestuar. Vetë Berisha ka zgjedhur që të përfshijë të gjithë grupin parlamentar, përveç Bashës së Ali Bejait e Bardhit, në grupet e punës që do të organizojnë protestën. Duhet patjetër të konsultohen të gjithë deputetët për sa i përket strategjisë që do të ndiqet. Unë jam pro protestave, besoj që protesta do të bashkojë demokratët, pastaj se çdo bëj hierarkia lart është një çështje më e madhe se kaq. Do bashkunoj me gjithë demokratët që të marrin pjesë protestë dhe duhet marrin pjesë protestë. Pra është protesta ose demokracia është produkt i protestës. Është i domosdoshëm në këtë vend dhe nuk ka çështje ndarësish në PD. Por edhe një herë, në PD duhen respektuar të gjithë deputetët e gjithë demokratët. Duheshin marr, duhen komunikuar. Strukturat e Partisë Demokratike janë gjithmonë të bashkuara, dhe ne i kemi për detyrë të bashkojmë jo vetëm ata, por ata të cilët do të bashkojnë forcës më të madhe opozitare të Partisë Demokratike. Në të kundërt, ka të hyrë në këtë parlament. Edhe aleatët, LSI, Partia Republikane e Partia Agrare Ambientaliste do të jenë në shesh në 7 korik. Nuk kemi asnjë lloj konkordimi me zotin Berisha apo me organizatorët e protestës, por mendojmë që për çështjet për cilat do të bëhet protesta, për çmime e tjerë, po sidomos problemet që ka bujësia sot, mendoj që Partia Agrare Ambientaliste duhet të jetë prezente në protestë. Mes dy grupimeve që janë pozicionuar pro e kundër protestës së 7 korikut, një pjesë e deputetëve kanë zgjedhur një rrugë tjetër. Fluturaçka, Gron Gjekmarka, Jurjola Pampuri, Arbia Galliu kanë sqaruar se të njëjtën e ardhshme do të jenë jashtë vendit e nuk mund të marrin pjesë në protestë.